Zonja dhe zotërinj, ju përshëndes sërish. Drejtuesit e OSBE-s i kthyen përgjigje presidentit Meta dhe shprehen të gatshëm të angazhohen për lehtësimin e dialogut politik në Shqipëri, por ata kërkojnë që palët ulen pa kushte paraprake në kryezë, të respektojnë institucionet dhe dialogu të nisë me reformën zgjedhore. Zyrat e Bashkisë së Kamzës u hapën sot me forcë për të bërë të mundur hyrjen atje të kryebashkiakut të ri Rakip Suli. Gjatë një ditës mbështetësit e Xhelal Mziut bllokuan hyrjen, por u larguan pas dite, ndërsa atje mbriti edhe policia. Presidenti Meta rrëzoi sot ligjin për koncesionet me argumentin se cënon interesin publik. Kryetari i shtetit kërkon të rishikohen dy nenet e reja të ligjit që e shtyn afatin e kufizimit për koncesionet me partneritet publik-privat. Turistët e huaj në Ohër, në qytetin turistik të Maqedonisë Veriore, ankohen për çmimet e larta. Një faturë 830 euro për një drek në një restorant kiosk bëri xhiron e botës. Në krahasim me Ohrin, Progradeci ofron çmime shërbimesh shumë herë më të lira. Drejtuesit e OSBE-s i kthyen përgjigje presidentit Meta dhe shprehen të gatshëm të angazhohen për lehtësimin e dialogut politik në Shqipëri, por ata kërkojnë që palët të ulen pa kushte paraprake në tryezë, të respektojnë institucionet dhe dialogu të nisë me reformën zgjedhore. Presidenti kërkoi drejtuesit OSBE-s Miroslav Lajçak që të angazhohet në ndërmjetësimin mes palëve politike në Shqipëri për të zgjidhur krizën e rëndë. Drejtuesit më të lartë të OSBE-s i kanë dërguar një letër presidentit të Republikës Ilir Meta. Në letrën që ka siguruar edhe Top Channel, drejtuesit e institucioneve të larta të OSBE-s shprehin gatishmërinë për të lehtësuar dialogun mes palëve politike në Shqipëri. Presidenti Meta i kishte kërkuar OSBE-s të angazhojë maksimalisht në zgjidhjen e kësaj krize. Në letrën e tyre, drejtuesit e OSBE-s shkruajnë se kjo organizat i ka dhënë rëndësinë e dur situatës në Shqipëri dhe për këtë arsye, së fundmi Tiranën e kanë vizituar kryetari i OSBE-s dhe sekretari i përgjithshëm i OSBE-s në Tiranë këtë vit, si dhe më 5 shtator do të jenë edhe presidenti dhe sekretari i përgjithshëm i asamblesë. Gjatë vizitave të mëparshme ne nxitëm të gjithë aktorët të angazhohen në dialog pa parakushte, të ndjekin një zgjidhje të pranueshme për të gjithë, të respektojnë proceset dhe institucionet demokratike të vendit. Lehtësimi i dialogut, siç është ai që ju keni kërkuar nga OSBE-ja, mund të jetë i suksesshëm vetëm me pëlqimin dhe pjesëmarrjen e të gjitha palëve. Drejtuesit e OSBE-s ofrojnë mbështetje dhe sugjerojnë që gjithçka të nisë me propozime konkrete për reformën zgjedhore dhe kërkojnë që të gjithë aktorët politik të punojnë në këtë drejtim, duke përfshirë edhe rekomandimet e ODIHR. Ndërkohë në 2020 Shqipëria do të marrë presidencën e radhës të OSBE-s. Ky është Top Channel. Zyrat e Bashkisë së Kamzës u hapën sot me forcë për të bërë të mundur hyrjen atje të kryebashkiakut të ri Rakip Suli. Gjatë gjithë ditës mbështetësit e Xhelal Mziut bllokuan hyrjen, por u larguan pasdite, ndërsa atje mbriti edhe policia. Betohen. Rakip Suli e bëri betimin në ambientet e një shkolle në bashkinë e Kamzës. Aty është konstituuar edhe Këshilli i Ri Bashkiak, ndërsa në zyrat e Bashkisë së Kamzës, ish kryetari Xhelal Mziu kishte thirrur mbështetësit e tij për protest. Sot është azgjesuar demokracia ajo për cilën qytetarët shqiptar kontribuan në 30 vjet. Ka ardhur momenti që t'i themi ndal. Pas betimit, kryebashkiaku socialist u nis drejt bashkisë, por duke se zgjodhi të mos përballet me protestuesit, por të priste largimin e tyre. Pas orës 16, punojësit e Bashkisë së Kamzës mbyllën zyrat dhe u larguan edhe protestuesit. Me ndihmën e policisë, një grup personash i paraprin mbërritjes së Rakip Sulit në zyrën e kryebashkiakut. Ata hapën derën me forcë dhe hyn brenda, ndërsa më pas me shëritin e kryebashkiakut në krah mbërriti dhe fituesi i zgjedhjeve të 30 qershorit. Ish kryebashkiaku Xhelal Mziu ishte betuar që të mos dilte nga zyra, por në ditën e fundit të punës së tij në bashki, ai është kujdesur për të larguar çdo dosje apo send të vendosur në tavolinën dhe raftet e bashkisë. Në karrigen e tij të bardhë ul rivali Rakip Suli. Jashtë ndërtesës kishte mbështetës të Mziut që qëndronë në distancë, ndërsa mbështetësit e Sulit brenda në bashki brohorisnin. Unë do jem kryebashkiak për të gjithë qytetarët e Kamzës, i majt apo i djathtë, me apo pa parti, sepse fëmijët e tyre nuk du të dinë ku votoj prindi, po duan ujë në shtëpi, duan shërbim në shtëpi.
Disa orë pasi Suli mori mandatin e kryebashkiakut, reagoi në Facebook edhe Xhelal Mziu, i cili thos se socialistët kanë vjedhur forcërisht institucionin e Bashkisë së Kamzës. Socialistët në të gjitha zgjedhjet lokale u investuan maksimalisht për të fituar Bashkinë e Kamzës, por në të gjitha rastet e mëparshme dështuan deri së fundi, kur me bojkotin që opozita i bëri zgjedhjeve të 30 qershorit, i fali socialistëve shumë bashkë të djatha, mes tyre dhe Kamzën, bastion të Partisë Demokratike. U konstituua në ambientet e teatrit Petro Marko, Këshilli i Bashkisë së Vlorës, kryetari i Bashkisë, Dritan Leli, mori mandatin e 2 duke premtuar se do të vazhdoj projektet që ka nisur gjatë të parit. Në mbledhje ishte edhe kryetari i Parlamentit Gramoz Ruçi, deputet të Vlorës, si dhe shumë qytetar vlonjat. Në bashkinë e Peqinit, e cila deri më tani mbahej nga një kryebashkiak i zgjedhur nga PD-ja, rotacioni ndodhi paqësisht. Është bërë sot konstituimi i Këshillit Bashkiak të Peqinit, bashkia e fundit në qarkun e Elbasanit e cila e kryen këtë proces. Lorenz Tosku mori detyrën të drejtojë Peqinin në 4 vitet e ardhshme, ndërsa Sajmir Hasalla, i PD-jus, ka lëshuar normalisht zyrën e tij. Edhe pse nuk mori pjesë në vendosjen e shëritit të pasardhësit të tij, zoti Hasalla kishte liruar zyrën dhe menjëherë pas marrjes së detyrës, Tosku hyri normalisht në zyrë. Në shërbim të komunitetit të gjithë banorëve të Bashkisë Peqinit. Mirënjohje dhe ju falenderit gjithë. Dua ta falenderoj kryetarin largim, zotin Hasalla, këtu në Peqin, i cili me mirëkuptim ka bashkëpunuar për të vijuar procesin normal, demokratik i dorëzimit të detyrës. Në krye të Këshillit Bashkiak të Peqinit u zgjodh një grua, ndërsa procesi vijoi normalisht edhe me zgjedhjen e antarëve të Këshillit të Qarkut. Këshilli i Emërimeve në Drejtësi nisi intervistimin e kandidatëve që duan të bëjnë pjesë e gjykatës kushtetuese. Le të ndjekim Anita Hoxhën. Këshilli i Emërimeve në Drejtësi nisi intervistimin e 6 kandidatëve për në gjykatën kushtetuese, të cilët kanë shprehur interes për 5 nga vakancat e shpallura nga presidenti dhe kuvendi. I pari që u pyet nga antarët e KED-s ishte prokurori i krimeve të rënda Besnik Muçi, i cili është i interesuar ndërkohë edhe për prokurorinë e posaçme SPAK. Intervistimi i Muçit, që ndërkohë pret seancën e apelimit të vettingut në KPA, u zhvillua me dyert të mbyllura, por në garë për në gjykatën kushtetuese, e cila ka ngelur me vetëm një antare, zonjën Vitore Tusha, janë edhe 5 pretendentë të tjerë, që gjithsej pritet të renditeni jo për 6 vakancat e shpallura, por për 5. Pasi shumica e tyre kanë shprehur interes për disa nga vendet bosh të mbetura në kushtetuese, dhe diçka e tillë do të sjellë vështirësi në renditjen e tyre edhe më pas në procesin e emërimit që i takon presidencës dhe kuvendit. Të premten, Këshilli i Emërimeve në Drejtësi pritet të intervistojë Arta Vorpsin, Elsa Toskën, Fiona Papajorgjin, Regleta Panajotin dhe Marsida Xhaferllarin. Ky e fundit pretendente edhe për postin e Inspektoratit të Lartë të Drejtësisë. Këshilli i Emërimeve në Drejtësi në ditët në vijim do të intervistojë e do të ketë përballë gjithashtu edhe garuesit për në Inspektoratin e Lartë të Drejtësisë, që është një nga institucionet e reja të reformës në drejtësi, për mos të thënë një nga më të rëndësishmit. Si konkurrent për në ILD vetë Xhaferllarit është edhe Artur Metani, Artur Malaj dhe Eris Hysi, të cilët sërish do t'i nështrohen vlerësimit të KED-s. Në këtë pikë i takon Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, nëse do të rishpall apo jo sërish të hapur garën për Inspektoratin e Lartë të Drejtësisë, në mënyrë që të ketë në garë 5 kandidat, apo pas pikëzimit do ja dërgojnë emrat e renditur parlamentit. Por për sa i përket gjykatës kushtetuese dhe shprehjes së interesit për 5 nga 6 vakancat dhe numrit të pakët të kandidatëve të mbetur në garë, me shumë gjas Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, pasi të përfundoi intervistimin, pritet i drejtohet sërish kuvendit me kërkesën për të rishpallur vakancën e mbetur nga shkarkimi i gjyqtarit kushtetues Fatos Lulo, për zëvendësimin e të cilit në garën nuk ka asnjë kandidat. Për sa i përket kapitullit të gjykatës kushtetuese dhe plotësimit të saj me 9 antar, 3 vakancat e tjera i takojnë gjykatës së lartë. Presidenti Meta rrëzoi sot ligjin për koncesionet me argumentin se cënon interesin publik. Kryetari i shtetit kërkon të rishikohen 2 nenet e reja të këtij ligji që shtyn afatin e kufizimit për koncesionet me partneritetin publik-privat. Ilir Meta refuzoi të dekretoj ligjin për koncesionet dhe PPP duke kthyer atë për diskutim në kuvend. Sipas presidentit, ligji cënon interesin publik. Kreu i shtetit kërkon shfuqizimin e neneve 17 dhe 18 të ndryshuara nga kuvendi,
duke argumentuar se këto dy nene shtyn hyrje në fuqi të kufizimeve që vendosen në dhënien e kontratave koncesionare me partneritet publik-privat. Presidenti kërkon në rishikimin tërësor të neneve, sepse ato cënojnë interesin publik dhe krijojnë hapësirën e nevojshme për të prodhuar sërish pasoja dhe qëllime klienteliste. Sipas shpjegimit të presidentit, ligji i ndryshuar vetëm 24 orë para votimit ka psuar ndryshime në nenet 17 dhe 18, me qëllim që këto kufizime të shtyhen për një periudhë kohe edhe me 3 muaj të tjerë. Edhe pse kërkesa e deputetit nuk ishte justifikuar sa i takon qëllimit real dhe objektiv se përse kërkohen realisht këto amendamente, sërish kuvendi e pranoi këtë kërkesë dhe me votimin e neneve të ndryshuara u hap edhe një herë rruga që koncesionet aplikohen pa kufizim dhe për 3 muaj të tjerë. Pra me ndryshimet që psuan nenet 17-18 të ligjit, kontratat koncesionare do të vazhdojnë të jepen pa kufizim për çdo lloj fushe, pasi afati u shty nga data 1 korrik 2019 që ishte planifikuar të hynte në fuqi në datën 1 tetor 2019. Sipas presidentit, duke shtyr afatin e kufizimeve që vendos ligji i ri për një datë të mëvonshme, kuvendi në kundërshtim me interesin publik krijon një mundësi të re që çdo kërkesë për koncesion që paraqitet deri më 1 tetor 2019 të shqyrtohet dhe të pranohet nga qeveria shqiptare pas një kufizim sërish me ligjin e vjetër. Sot u mbushën 10 vite nga vrasja e 4 punonjësve të policisë që po kryen një operacion për arrestimin e shumë të kërkuarit për vrasje Dritan Dajti, edhe sot pas një dekade drejtësia nuk është vënë në vend. Ikni, merë më gune fine, e geti mërë djallë. Se s'du me kamerë. Ala, Gjurë, lego, ikni. Yes, ala, Gjurë. 10 vjet më parë, qetësia e plazhit të Durrësit u prish nga krismat e armëve. Aksioni i policisë për arrestimin e të shumë kërkuarit Dritan Dajti përfundoi me vrasjen e 4 oficerëve të policisë. Ata janë heronjtë të uniformave blu, Sajmir Duçkollari, Kastriot Feskaj, Altin Dizdari dhe Fatos Xhani. Sot mbushen 10 vjet nga kjo ngjarje e rëndë dhe drejtësia ende nuk është vënë në vend. Të 4 të vrarët nga radhët e policisë prehen në varrezat e dëshmorëve. Atje shkuan familjarët, të afërmit por edhe kolegët e policëve që ranë në krye të detyrës. Një ndër ta ai Valbona Xhanit, bashkëshortës së Fatos Xhanit. Këta djemë të rinë nuk ka nevojë as për fjalë, as për elozhe, për vetëm për një përulje me respekt ndaj tyre. Ju prindër, ndonë se me lotë në sy dhe me zemrën plak për djemë tuaj, ju fëmijë për baballarët tuaj, ju bashkëshortë për njerëzit tuaj të zemrës, duhet jeni krenar sot e për gjithmonë, pasi emri i tyre nuk do të harrohet kurrë dhe do të kujtohet në breza. Janë ëndrat e tyre të prera në mes, janë kujtimet që ata lanë pas që të na bëjnë të ecim përpara. Dështimi i aksionit policor bëri që Dritan Dajti të vriste 4 punonjës policie. Pas 10 vitesh, dosja Dajti endet në dyert e gjykatës. Kolegët tanë që tashëm prejen altarin e kombit, u ndan prej nesh nga plumbat e krimit organizuar, dhe ende sot shpirti tyre nuk gjen paqe deri në dhënien e drejtësisë së merituar për dorën brastare. 224 efektiv policie kanë dhënë jetën në krye të detyrës. Zëvendës ministre e brendshme, Rovena Voda, bëri apel. Të rreshtohet në krah të policisë së shtetit, institucionet që sakrifikon më shumë e përdit, deri sakrifica sublime, por fatkesisht mbi supe, jo rrallëherë, baltën e akuzave të pamerituara. Policia është dhe mbetet vetëm e shtetit, ndaj të duan policët dhe policin. Një drek 830 euro e ka paguar një turist zviceran në Ohër në Maqedoninë e Veriut. Fatura e pazakont jo vetëm u la shije të keqe, por i detyroi të thërrisnin edhe policin. Gazetaria Doriela Çule ishte në Ohër dhe sjell reportazhin në vijim. Ohri është qendra kryesore e turizmit në Maqedoninë e Veriut. Përveç turistëve të huaj, këtë qytet e vizitojnë edhe shumë shqiptar, por Ohri njihet për çmimet surprizë në shërbime. Kjo është një faturë restoranti që mori në dorë një familje turistësh pasi ulën në këtë restorant në anë të rrugës në Peshtani, ndërkohë që ndodheshin vetëm pak kilometra larg Ohrit në anë të liçenit.
për peshk liçeni, birë, verë dhe sallata. Turistët morën në dorë një faturë që shkonte rreth 50.000 dinar, apo e kthyer në euro, kjo drekë kushtoi 830 euro, ose rreth 1 milion lekë të vjetra. Çmimi surprizë ka acaruar turistët, të cilët protestuan derisa aty erdhi policia. Në fund turistët u detyruan të paguajnë mbi 600 euro, duke marrë me vete shijen e keqe të udhëtimit të tyre në anën maqedonase të liçenit të Ohrit. Johannes Raj, turisti zviceran që protestoi, shkruan: Kjo e vë këtë rajon dhe njerëzit e tij miqësor në dritën më të keqe të mundshme. Turisti zviceran nuk e rekomandon udhëtimin në këto anë si pasojë e eksperiencës së keqe që pati me çmimet. E në fakt, këtu në Ohër, një kafe kushton nga 1,50 deri në 2 euro e gjysëm. Një drekë familjare me peshk liçeni, sallata dhe pije kushton të paktën 100 euro. Një natë në hotel varion nga 40 euro deri në 200 euro. E megjithatë, Ohrit nuk i mungojnë turistët. Paguaj 20 euro në natë në një shtëpi për të fjetur, ndërsa në restorante nuk kam konsumuar ushqim. Preferojmë të gatuajmë vetë. E dashura ime konsumoi një pizë dhe paguam 1.160 dinar ose 20 euro. Si në çdo vend turistik, çmimet janë disi më të larta. Këtu është më lirë krahasuar me Finlandën, por duhet të shkosh disi larg për të përfituar çmime më të lira. Për tek këtij liçeni ndodhet Pogradeci me çmime shumë herë më të ulta shërbimesh se sa Ohri. Por ajo çfarë ka favorizuar zhvillimin masiv të turizmit në Ohër janë çmimet low cost aeroportit dhe eksperienca e gjatë në shërbime. Për Top Channel nga Ohri, Doriela Çula. Për të bërë një krahasim me çmimet e shërbimeve në anën tjetër të liçenit të Ohrit, kolegja Doriela Çule shkoi edhe në Pogradec, aty hotelet dhe restorantet kanë çmime disa herë më të lira. Në Pogradec, ku resurset natyrore harmonizohen bukur me njëra tjetrën, mund të pushosh dhe të shijosh të njëjtin liçen me më pak kosto. Këtu strukturat akomoduese variojnë nga lini deri në tushemisht në çmimet prej 20.000 lekësh të vjetra deri në 50.000 lekë të vjetra. Ndërkohë që nëse në peshtan për të konsumuar troftën duhet paguash rreth 36 euro apo 44.000 lekë të vjetra për një person, këtu mund të konsumosh koranin, peshku në radhë me kosto disa herë më pak. Një vend shumë i bukur. Pushohet shumë bukur, ushqimi është gjithmonë i freskët, çmimet janë fantastike, më të lira se në Maqedoni, kështu që është jashtëzakonisht mirë. Shumë i freskët, shumë i mirë. Edhe çmimet mirë. Më pëlqen Pogradeci, është një qytet i qetë, më fal shumë relaks, më fal shumë qetësi. Edhe vi shpesh me familjen. Çmimet si janë? Të aksyeshme, mirë edhe dhomat goxha mirë, më pëlqen. Unë vi nga Berati dhe çfarë më pëlqen qetësia edhe liçeni shumë i pastër. Banorët e Pogradecit prej vitesh janë përkushtuar turizmit, pasi e shohin atë si vetëm mundësi për të punësuar dhe për të siguruar të ardhura. Por ndërsa vullneti dhe dëshira e tyre e mirë nuk mungojnë për ta bërë Pogradecin një qytet tërheqës për vendasit dhe të huajt, ajo që është e domosdoshme këtu është vëmendja e instancave për të përmirësuar edhe më tepër shërbimet, infrastrukturën dhe çdo gjë tjetër që është e domosdoshme për zhvillimin e turizmit. Për Top Channel nga Pogradeci, Doriela Çula. Policia është angazhuar gjërësisht për lirimin e plazheve të pushtuara ilegalisht në Durrës, në Velipoj, në Shëngjin edhe në Sarand. Janë hapur shumë hapësira ku pushuesit mund të qëndrojnë pa që të detyruar të paguajnë. Në Durrës, për të na treguar këtë ishte Andi Borë. Kjo është një nga hapësirat e liruara nga shezlongët në plazhin e Durrësit. Në vetëm 3 javë luftë kundër informalitetit, policia ka arritur të lirojë rreth 27.000 metra katror plazhe në të gjithë bregdetin e Shqipërisë. Po ashtu janë proceduar penalisht 46 pronarë të këtyre subjekteve. Vetëm ditën e martë, policia ka arritur të lirojë rreth 2.000 metra katror plazhe në qarkun e Durrësit dhe të Vlorës. Po ashtu janë proceduar penalisht 12 pronarë të këtyre subjekteve, përkatësisht 6 në Durrës dhe 6 në Vlorë. Ky është aksioni së martës në Durrës, ku task forca mundësoi lirimin e disa hapësirave në plazhe të zona në kundërshtim me ligjin. Këto operacione, policia i ka quajtur plazh i lirë. Aksioni i shtrirë nga Velipoja deri në Ksamil, po kryhet në bashkëpunim midis policisë së shtetit dhe atyre bashkiake. Në një sër raste të konstatuara kur hapësirat ishin zonë në kundërshtim me ligjin, është bërë edhe sekuestrimi i shezlongëve. Këto janë tabelat e vendosura pas lirimit të hapësirave me qëllim identifikimin e plazheve publike
të cilat kanë filluar të shfrytëzohen edhe nga pushuesit. Si duket tani që ka plazhe publik, janë liruar hapësira? Shumë mirë, na kanë bërë punë policia se nuk kena pas vend. Mbi 46 pronarët e subjekteve që po procedojnë penalisht rëndojnë 3 akuza kryesore. Ajo e fshehjes së të ardhurave, mospagimi i taksave, si dhe zënia e hapësirave publike. Burime për Top Channel bëjnë me dije se po punohet mbi një plan në mënyrë që hapësirat publike të shfrytëzohen vetëm nga hotelet dhe bizneset që janë në vijim bregdetare, me qëllim që të mos ketë raste të mospagimit të taksave. Pritet që kjo të miratohet në këshillat e bashkive bregdetare, ku çdo subjekt që kërkon të shfrytëzojë hapësirat për të vendosur shezlong, nga muaji janar i vitit të ardhshëm do të duhet të pajiset me leje të posaçme. Një shtatori është afati i fundit kur sinjali i vjetër televiziv do të fiket dhe përdoruesit e televizorëve të vjetër pa dekoder nuk do të mund të kapin më asnjë sinjal. Për këtë arsye duhet një dekoder dhe Digital ja u dhuron një të tillë. Oferta e favorshme e Digital parashikon një abonim 3 mujor për të parë 10 kanalet e platformës televizive më të madhe shqiptare. Në një shtator, në Tiranë, Durrës dhe Vlorë do të fiken antenat e transmetimeve televizive analoge. Nëse në shtëpinë tuaj ju keni një televizor të vjetër, pa dekoder ju nuk do të mund të shihni asnjë kanal. Nga një shtatori, transmetime televizive do të kalojnë në digitale, transmetime që do të jenë shumë më cilësore. Juve ju duhet një dekoder dhe zgjidhen më të mirë për këtë e jep Digital. Mirëdita, si jeni mirë? Cila është oferta që Digital bën për ata që nuk kanë dekoder? Dekoderi digital përdorohet me 3 muaj abonim dhe kartën smart që kushtojnë 4.440 lekë. Përse ky dekoder? Sepse dekoderi është i garantuar nga Digital. Kanalet e platformës toksore si askund tjetër. Pjesa e kartës vendoset këtu. Kurse këtu bëhet ndrimi i volumit të kanaleve. Okej. Për sa i përket ndezjes, shtyrë butoni këtu. Në Tiranë, Durrës dhe Vlorë jeton numri më i madh i popullsisë në të gjithë Shqipërinë. Kanë ngelur vetëm 3 javë që kjo zonë të kalojnë në transmetimet e erës së re digitale. Ditët e nxehta përkeqësojnë gjendjen e të sëmurëve me tiroide, pothuajse gjysma e shqiptarëve kanë probleme me to. Mjekët rekomandojnë që gjatë ditëve të nxehta duhet të qëndrojmë në vende të freskëta. Pacientët që vuajnë nga tiroide duhet të bëjnë kujdes me temperaturat e larta të këtyre ditëve. Mjeku endokrinolog Dashamir Gjergji këshillon se ata duhet të frekuentojnë vende të freskëta. Tiroidi është termostate, duke qenë termostate që kontrollon energjinë tonë, ajo kontrollon informacion dhe temperaturën tonë trupore. Kur temperatura shkojnë 40 gradë, 35 e sipër, çdo lloj tiroide sado normale që të jetë, është sforcë e madhe për organizmin që të përshtasë, që të bëjë, le të them, aklimatizimin me temperaturën e jashtme. Ndaj të smurët që e kanë këtë smundje e kanë më të vështirë për shtatshmërinë. Sigurisht këto me teprisë të jodit e kanë pak më të vështirë, dhe po ti shikosh përgjithsisht janë tipa që e ndjejnë shumë të nxehtin, edhe në dimër i gjen të veshur shumë holl. Mbi 50% e shqiptarëve vuajnë nga problemet e tiroideve, me pakica apo tepritës të jodit, por edhe me noduse të tiroides. Edhe të mbi peshër, kur folën pak më përpara, edhe të ai dembelizmi në thonjza, në kuptimin ajo lodhja e shpejt, ajo sindroma e lodhjes kronike, pra të gjithë këto, të njerëzit që janë stresuar, të çiftet që kanë probleme me fertilitetin, të gratë që kanë probleme të ndryshimit të ciklit, të burrat për probleme të tjera, të gjithë këto raste duhet të kontrollojmë një funksion të tiroides, sepse kur tiroidja nuk punon mirë, gjithë organizmi nuk punon mirë. Tiroidja sipas mjekut është e lidhur me çdo qelisë të organizmit të njeriut, ndaj ajo duhet mbajtur në kontroll pasi çdo anomali e saj shfaq probleme madhore tek qytetarët. Duke qenë një vend kodrinor malor, a niveli i jodit nuk është dhe le të them e kemi vuajtur këtë gjë, nuk është në ato nivelet optimale të kënaqësisë, le të them, që duhet ketë jodi në mënyrë që tiroidja të funksionojë siç duhet. Është hipotiroidizmi që vjen kryesisht apo pakica e jodit që vjen kryesisht nga ky inflamacioni kronik. Pacientët që vuajnë nga tiroidet për mungesë të jodit shfaqin simptoma të ndryshme që nga lodhja, mungesa e dëshirës për punë, luhatje të humorit, ndërsa ata me tepritës të jodit janë shumë energjik, janë nervoz, madje kalojnë në ekstrem në biseda me të tjerët. Temperaturat përvoluese rikthehen në Ballkan. Termometri pritet të regjistrojë 40 gradë Celsius. Vale e të nxehtit që mbërtheu kontinentin evropian duke thyer rekordet e kohërave, tani duket se po kthehet nga rajoni i Ballkanit. Meteorologët kanë paralajmëruar për fillimin e një vale tjetër të gjatë të nxehti, që këtë radhë do të fokusohet mbi Mesdhe, me rrymat e nxehta afrikane që do të vazhdojnë deri pas mesit të gushtit. Kulmi i të nxehtit pritet të regjistrohet mes së dielës dhe të mërkurës së ardhshme, kur temperaturat në Italinë e Jugut por edhe në Shqipëri mund të arrijnë në 40 gradë Celsius. Mes të shtunës dhe të hënës së ardhshme, nxehti do të intensifikohet edhe më në veri,
por do të qëndrojë rreth kufirit të 35 gradëve. Sidoqoftë deri atëherë nxehtësia në rajon do të jetë më i përmbajtur, kjo edhe fal kalimit të një mase ajri të freskët nga Atlantiku. Vala e fundit e të nxehtit i mori jetën disa personave në kontinent, me temperaturat në Francë që arritën një rekord të ri prej 45.9 gradësh Celsius, ndërsa meteorologët fajsuan masën e ajrit të nxehtë nga Afrika Veriore për vapën përvëluese. Franca është bërë vendi i 7 në Evropë që e kalon kufirin e 45 gradëve Celsius, bashkë me Bullgarinë, Portugalinë, Italinë, Spanjën, Greqinë dhe Maqedoninë e Veriut.